Po, selam këtë piketëve vaznime të xhamisë El Buhari në Vienë. Musliman e kanë bërë një xhami atje, 10 milioni euro. Sa dhe xhamia Haji, nëse dhe më thonë që e ndrejtë vogla. Ko të ndrejtë ndrejtë mloja o xhami, se ndrejtë vogla për të. Ja, të me e kanë dhejtë që më sa qëta të vazhë këtë ndrejtë si jetë. Në që Allah, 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 Allah,